Emisari BE-s Miroslav Laçë ka thënë se marrëveshja e urtë është ligjërisht e detyrueshme për të dyja palët, Kosovën dhe Serbinë, dhe se BE-ja po punon që i gjithë procesit të përshpejtohet. Pas takimit në qeveri ka bërë të ditur se do të ketë një takim në nivel kryenegociatorësh në kuadër të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, por nuk ka dashur ta bëjë të ditur datën. Marrëveshja e urtë është ligjërisht e detyrueshme, asnjë palë nuk është tërhequr nga kjo marrëveshje, po punon me Kosovën dhe Serbinë që procesi të përshpejtohet. Ajo është pjesë e negociatave të Kosovës me BE-n dhe të Serbisë me BE-n. Pra i shtohet rëndësia, jemi marrë vesh për një datë për takim, por nuk dua ta bëj të ditur, ka thënë ai, për një takim mes Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut. Ministri i Jashtëm Rus Sergej Lavrov dhe njëherë reagon në lidhje me qasjen e perëndimit ndaj Serbisë, duke pretenduar se ata i përsërisin Serbisë, se do të përtërin negociatat për antarësimin e saj në BE dhe se e shohim atë si një pjesë e familjes europiane, por se është e nevojshme të njihet pavarësia e Kosovës dhe të mbështeten plotësisht sanksionet antiruse, shkruan gazetarë ruse në gjuhën serbe, Russia Today. Lavrov ka pretenduar se qëndrimi i NATO-s dhe Bashkimit Evropian ndaj Serbisë është i ngjashëm me atë ndaj Turqisë, e cila kohët e fundit ka shfaqur dëshirën për t'u bashkuar BRICS.